Bravo, Kjo është një nga 20 familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntorit të të viteve më parë që mbrëmi në sështunës hynë në banesat e reja në këtë kompleks rezidencial të ndërtuar si një lagjere në zonën e vaqarit në periferit të tiranës. Kërë Ministri Edi tha se jeta e 33.000 familjeve ka ndryshuar rënjësisht me marin e banesave të reja të cilat ndryshen nga gjdo vend tjetër janë dhe mfalas. Të 33.000 familjet që u prejnë atë tërmeti, kanë një kapital më të rëndësishëm, kanë asete që vlejnë më shumë se sa që kishin për pare sa të godinishin nga tërmeti. Sot, jo vetëm po hynë në shpi që zdo kishin kur mund si të ndërtonin vetë, por po i marin ato falas, janë vetëm 177 familje në qadrë të cilat qysh nga dita e parë marin bonusin e qëras, Rama asqeroj se të gjitha fondet e ardhurat si ndima nga jashtë nuk administrojnë nga qeveria shqiptare. Duke marë parësysh ata cilët thonë ku jam paret, ku i qutë paret e Nuk kalojnë për qeverisë shqiptare. As një qindarë. Parate botës bota i shpenzon vetë. I pranishëm në inaugurim, kërë e bashkja ku i tiranë, Serion Veliaj, unë dalë të puna që po bëhet me lagjet e reja në kombinat dhe zonën 5 maj. Se cili do të vazhdoj të marri bonusin e qëras dhe nuk do të duhet të tutet as nga talazet e politikës, as nga histerit lokale, as nga thashe themet e lagjes. Veliaj tha se pas vaqarit lagja tjetër do të jetë në ndroq me rreth 70 shtëpi E nga Zalheri ku kanë baruar karabinat dhe 55 shtëpit të tjera në Baldushk, një lagje në gjashme do të nërtojt edhe në 5 të madhe. Fantastic. Fantastic.